Qytete, zonja dhe zotëri, ju flas drejt për drejt nga studio info magazinës në Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku dhe jem bashkë me ju gjatë 60 minutave në vazhdim dhe këtu ishin zhvillimet kryesore. Kuvendi i Kosovës me rezolut me cilën kërkohet lirimi menjëhershëm i Nait Thaqit nga autoritetet e Serbisë pas përplasjes pozit-opozit në rezolut, megjithatë u tha se duhet të vazhdojë dialogu. Kryetari vetëvendosjes Visari Meri ka përthirrje publike kryeministit të Shqipërisë Edi Rama që ta anulloi vizitën në Serbi. Sipas Merit, Rama nuk duhet ta bëjë fuqishin të ndihet mirë në Ballkan. Kryeprokurori i Shtetit Aleksandar Lumezi është shmangur sot mediave në paraqitjen e parë publike pas letrave që ja dërgoi presidenti në një aktivitet ku ishte me ministrin e drejtësisë. Ai u largua pa pranuar pyetjet nga gazetarët. Ka vazhduar sot edhe më tutje seanca e jashtëzakonshme thirrur për shkak të arrestimit të Nait Thaqit, zëvendësdrejtorit dhe zyrtarit lartë policisë së Kosovës për zonën e Mitrovicës së Jugut nga autoritetet të Serbisë. Sot ka patur edhe një rezolut konkrete me cilën Kuvendi i Kosovës i bën thirrje autoriteteve në Serbi që të lirojë menjëherë Nait Thaqin nga arresti. Megjithatë, aty pati një përplasje ndërmjet pozitës dhe opozitës kur flitet për vazhdimin e dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në Bruksel, ose jo, opozita edhe pjesa më e madhe e tyre kanë kërkuar ndërprerjen e menjëhershme të dialogut. Në fund, në rezolut dhe në konkluzat e veçanta, megjithatë u tha se dialogu duhet të vazhdojë. Besnik Tahiri në sjell detajet. Në nisje të seancës, të dyja palët kishin projekt rezolutat e tyre. Por pasi nuk arritën të gjejnë gjuhë të përbashkët, propozuesi debatet që u mbajt një ditë më parë për rastin e arrestimit nga Serbia të zyrtarit policor Nait Thaqi, doli me versionin e tij të cilët nuk i mungojnë për kraja opozitës. Qetë kjo pikë rekomandime, pikë rezolutës, do thotë pika ku kërkohet ndërprerja konkretisht pezullimi i bisedimeve deri në lirimin e Thaqit dhe deri në zhvlerësimin e gjitha akt akuzave për ushtarët e ushtrisë të Kosovës. Por partitë në pushtet nuk po pajtohen me pikën që thret për ndalimin apo pezullimin e dialogut me Serbinë, andaj shfaqen rezolutën e tyre për rastin Thaçi. Bashkimi Evropian, pika ne, si ndërmjetësues dhe garantues i dialogut mes Kosovës dhe Serbisë përmes mekanizmave të saj detyrues të ndërhyjë qeveria e Serbisë që të lirohet zoti Nait Thaqi. 2. Çdo komunikim për rastin e arrestimit të zotit Nait Thaqi deri në lirimin e tij të bëhet vetëm përmes zyrës së Mogorinit si përfaqësues i lartë i BE-s. Mirë po deputeti Sabri Aniti u akujtoi të dyja palëve se diçka kryesore po mungon në projekt rezolutat e propozuara. Duhet të thuhej, Kuvendi i Republikës Kosovës kërkon lirimin e menjëhershëm të zotni Nait Thaqit nga burgu i Serbisë. Pikë. Nëse se ekziston kjo, kritierat janë variante politike që ne mund të bojmë për ditë për gjithçka. Te kjo pikë pati pajtim, por më pas debati i nxehtë u bë kryesisht për se çfarë sjellje duhet të ketë Kosova kërshi Serbisë, kur kjo e fundit arreston zyrtarë shtetar kosovar. 85% të parlamentit të Serbi ose janë qetnik ose rrotull qetnikëve. Kështu nuk ka qenë as në kohën e Miloševićit. Dhe është një frymë e këtill në Serbi, ajo që ta bën të natyrshme për Serbinë arrestimin e zotit Thaqi. Pastrohen listat me akt akuzat Miloševićit së bollma. Edhe s'kemi çka me dialogu me një shtet i cili vazhdon akoma me të njëjtat agjendat vjetra. Por nga partitë në pushtet thonë se pezullimi i bisedimeve me Beogradin nuk qenë askund dhe se Prishtina nuk është në gjendje t'i tregojë Brukselit se çfarë të bëjë në raste sikur ai i Nait Thaqit. Nëse ne sot e pezullojmë dialogun me Serbinë, nuk ka më mënyrë që me u liru zotin Nait Thaqi vetëm nëpërmjet diskutimeve bilaterale Kosovë-Serbi. Kjo çështje o pak më shumë se vetëm veprim politik, se ka konotacione politiko-juridike që vështira me nda në cilën drejtim ka vepru Serbia. Më pas ardhen edhe versionet finale të projekt rezolutave, ajo e pushtetit që nuk parasheh pezullimin e dialogut me Serbinë. Ne, Kuvendi i Republikës së Kosovës kërkon lirimin e menjëhershëm të zotit Nait Thaqi e prori policisë së Republikës së Kosovës. Kurse ajo gëzim kelmendit e përkrahur nga opozita thret për diçka tjetër. Kuvendi i Republikës së Kosovës kërkon lirimin e menjëhershëm të zyrtarit të lartë të policisë së Kosovës, drejtorit rajonal për rajonin e Mitrovicës Nait Thaqin,
Pika e dytë është Kuvendi i Republikës së Kosovës kërkon nga qeveria e Kosovës pezullimin e bisedimeve me Serbinë deri në lirimin e Thaqit. Por me shumicë vota shkaloi versioni i pozitës. Në këtë seancë, kryeparlamentari Veseli propozoi ligjvënësve që me ditjet për këtë të mërkurë t'i jepën familjes së Nehat Thaqit, por me votim kjo u refuzua. Pavarësisht kësaj, deputetët si Puna Bekim Haxhiu të PDK-s propozoi që për këtë rast t'i jepet rroga mujore, por kjo gjitha kaloi në heshtje. Në vazhdim do ndjekim edhe një intervistë shkurtër pjesë të shkputura të iniciatorit të seancës i jashtëzakonshme për debatuar lidhur me çështjen e arrestimit të Nehat Thaqit, deputetit të pavarur të Kuvendit Kosovës, Gzim Kelmendi, i cili ka bashkëbiseduar në lajmet orës 13 me gazetaren Besnik Tahiri. Ta ndjekim për pak çaste. Partitë e koalicionit ishin kundër kësaj pike për pezullimin e bisedimeve. Arsyet janë tashmë të ditura pse ata nuk e votojnë këtë. E para është se dojnë pushtetin më shumë se Kosovën. E dyta është se janë inferior edhe të kërkojnë minimumin e drejtësisë tonë, nga se ne jemi plotësisht të bindur që është e drejtë e jona morale dhe garantuar me kushtetutë ta mbrojmë Kosovën, ta mbrojmë qytetarin. Dhe ne dim rezoluta e tyre e cila kaloi dhe nuk kaloi ajo jona për pezullimin e bisedimeve, nuk është asgjë vetë retorikë të cilin mësuar ta dëgjojmë që dy palë mandate që ka kaluar Kosova, ku kërkohet nga BE-ja, nga Serbia të veprojë të respektojë marrëveshjet. Ne e dim praktikë që nga bisedimet nuk ka përfituar Kosova, ka përfituar Serbia, dhe jo vetëm që ka përfituar Serbia, Serbia ende merr guximin të arrestojë ushtarët shërimtarë të Kosovës. Mirë, po nga pozita kanë thënë se nuk i keni lajmëruar me kohë kur i keni propozuar debatin për rastin e Thaqit, nuk i keni treguar me kohë se do të ketë një rezolutë e cila në një pikë kërkon pezullimin apo siç keni thënë ju ndërprerjen e bisedimeve me Serbinë. Pse keni ardhur këtë pikë tek tani sot kur janë bë konsultimet për të formuluar një rezolutë? Kjo kërkesë është e protokolluar në arhiven e Kuvendit të Kosovës dhe elaborimi i debatit tonë dhe përfundimi i tij ka shku konform kërkesës. Në kërkesë kanë paraqitur që në fund të debatit do të dalin rekomandime. Dhe në fund të debatit, i cili ka përfunduar mbrëm, kanë dalë rekomandime të mbrëm dhe sot, që një ndër rekomandimet jetë pezullimi i bisedimit. Do të asgjë nuk ka jashtë asaj që kam kërkuar, por ne dim që ata dëshirojnë disi të arsyetojnë veprimet e tyre, jo parimore, jo të shnosha, jo të sinqerta. Nga se është shumë hipokrite, ajo që është debatuar mbrëm nga deputetët e koalicionit, të cilët shumica tyre kanë qenë për pezullim bisedimeve, ndërsa sot e votojnë të kundërtën, asaj që kanë biseduar mbrëm. E keni pa dhe mbrëm, debati mbrëmshëm është shoqëruar me shumë patriotizëm dhe folklorizëm dhe me ndërprerje të bisedimit. Se sot s'ka pas patriotizëm. Sot ka pas kundër asaj që ka është bisedu mbrëm. Disa deputet kanë folë edhe sot se s'mund ta mohojmë të drejtën askuj, por votimi i deputetëve nga koalicioni qeverisës është në kundër në asaj që ata kanë debatuar mbrëm. Për atë arsye, ata do të gjejnë gjithmonë arsyetime për të arsyetuar veprimet e tyre. Në këto momente shkojmë përsëri në Kuvendin e Kosovës dhe lidhëm drejt për drejt me kolegën time Lirika Haliti, e cila do zhvilloj një intervistë me Armend Zemajn, hartuesin në rezolutës që bën thirrje autoriteteve të Beogradit, një rezolutë e përkrahur nga shumica e Kuvendit të Kosovës, që bën thirrje për autoriteteve të Beogradit që menjëherë ta lirojnë Nehat Thaqin nga mbajtja sapo qëndron atje për rreth një periudhë 2 javore. Lirika do zhvilloj një intervistë pra me Armend Zemajn, unë e kaloj lidhje me njëherë tek ajo. Përshëndetje kushtrem, ashtu si që paralajmërove ti, unë ndodhem para Kuvendit të Kosovës dhe ku do të flasim për atë çfarë ndodhi sot gjatë ditës në vazhdimin e seancës së jashtëzakonshme që është kërkuar nga deputetët për lirimin e zyrtarit të lartë të policisë në rajonin e Mitrovicës Nehat Thaqi. Në këtë seancë, pra, siç u bë ditur, është votuar rezoluta e cila është propozuar nga deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës Armend Zemajn, rezolutë kjo e cila në pika të cilat përfshin kërkohet edhe lirimi i nën kolonel Thaqit. Për këtë, për të biseduar më shumë detaje, kam të ftuar pikërisht deputetin Armend Zemajn. Zoti Zemajn, faleminderit pari për pjesëmarrjen. A mund na tregoni se besoni se kjo rezolutë do të kenë ndikim në lirimin e nën kolonel Thaqit nga autoritetet e Serbisë? Kuvendi ka përdorur kompetencën e vet kushtetuese mbi të gjitha përfaqësimet e deputetëve në çështjet që kanë vend që prekin interesat e qytetarëve. Sot është rezultuar me një rezolutë e miratuar e cila kërkon lirimin e menjëhershëm të prokurorit e policisë zotrin Nehat Thaqi dhe njëherët kërkon edhe nga bashkësia ndërkombëtare, por edhe obligon qeverinë e Republikës Kosovës që në raste të tilla, domethënë të ketë çësje serioze mbi të gjitha tërheqjet të vërtetës
sepse Serbia me këto veprime të cilat kanë qenë të papranueshme, janë të papranueshme dhe i përdor sa herë që ajo mendon që për qëllimet veta apo për konsum politik, qoftë edhe për çështje tjera të cilat mund të çojnë edhe në ndonjë shkak për prishjen e atij ekuilibre të vazhdueshme që kërkohet për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Republikës së Serbisë. Zoti Zema, kur po flasim për këtë rezolutë, kush është i obliguar në zbatimin e saj dhe a besoni vërtet se mund të përfshihet zyra e Federica Mogherinit në tërë këtë proces, pra në procesin e lirimit të zotit Thaçi? Po sot jemi munduar që të paraqesim edhe një kronologji të ngjarjes e cila ka ndodhur. Ne kemi 2 letra që i ka drejtuar edhe Ministritë e Linës, Qeveria e Republikës së Kosovës, qoftë përfaqësuesit e BE-s që është këtu dhe përfaqësuesit e ULEX-it, të cilët janë të lidhur direkt me zyrën e Mogherinit. Kuvendi sot me anë të rezolutës i ka bërë thirrje qeverisë e Kosovës, njëherë e obligon që për rastet e tilla të komunikojë vetëm përmes zyrës së BE-s, domethënë përmes përfaqësuesës së saj Mogherini tash e cila udhëheq për një arsye, sepse BE-ja është ndërmjetësues dhe është garantues i dialogut mes Kosovës dhe Serbisë dhe kjo ka qenë edhe një ndër ajo kërkesa e cila është harmonizuar pak a shumë qoftë me kthirrje për pezullim të dialogut apo edhe për reciprocitet në rastet e caktuara e cila tash është pjesë e kësaj rezolute. Zoti Zema, pse në këtë rezolutë nuk është përfshirë një kërkesë cilën e kishte edhe opozita, pra kërkesa për ndalimin, mosvazhdimin e bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë? Ne kemi biseduar gjatë së paradite, domethënë përfaqësues të grupeve parlamentare. Kemi ardhur deri në një konkludim i përgjithshëm i cili ka mbizotruar te shumica se ndoshta edhe vetë Serbia kërkon raste të tilla si shkak për ndërprerjen e dialogut apo edhe për çështjet e cilat ajo mendon që mund t'i shfrytëzoj për interesat e saj politike. Përcaktimi jonë është i qartë këtë drejtim, ne mbrojmë shtetësinë, mbrojmë sovranitetin, i mbrojmë qytetarët tanë me ligjet dhe një herë të mbrojmë edhe kushtëshmërinë në vend. Ndërsa pse detyrimisht nuk është shkruar ashtu siç është kërkuar nga opozita, ekziston një harmonizim kur mund të ketë edhe masa reciprociteti që domethënë edhe në çështjet e dialogut nëse Serbia vazhdon me kësi çështje apo vazhdon të sulmojë institucionet dhe qytetarët e vendit tonë. Zoti Zema, flasim për diçka tjetër, flasim për një temë e cila ishte aktuale ditëve të fundit, letrat e dërguara nga presidenti Hashim Thaçi, drejtuar prokurorisë së shtetit, ku kërkon zbardhjen e të vrasjeve gjatë dhe pas luftës në Kosovë. A besoni se kryeprokurori i shtetit ka nevojë për një inkurajim të tillë? Unë nuk e kisha përzit tash në këtë moment këtë temë, sepse do të kërkoj hapësirë mediale që të pasqyrojmë një kronologji të këtyre ngjarjeve, sepse janë shumë tema të ndërlidhura. Thirrja jonë për drejtësi për gjitha krimet që janë kryer në Kosovë në luftës dhe të pas luftës është e vazhdueshme, pavarësisht se kush është në udhëheqje institucionale. Por mbi të gjitha segmenti i sigurisë që bie tash pesha më e madhe bartja e përgjegjësive të institucionet tona vendore është kërkesë edhe e familjarëve, por është edhe kërkesë e njerëzve të vullnetit mirë që ata që kanë kryer këto krime makabre të dalin para drejtësisë. Zotëri Zema, e besoni se mund të zbardhen vërtet këto raste duke përfshirë këtu edhe vrasjet e shumë veprimtarëve të LDK-s, kryesisht pas luftës? Po tani nëse edhe shpresa dhe besimi humbet, atëherë nuk e di se në çka kanë me besua këto familje, çka kanë me besu ata që janë lënduar mbi të gjitha dhe Kosova dhe institucionet e saj me eliminimin e njerëzve të cilët kanë dhënë shumë për vendin dhe për Kosovën. Ne duhet besojmë, mbi të gjitha duhet të punojmë, të angazhohemi dhe besoj që ka me pas lëvizje pozitive, sepse edhe vetë tema e cila është hap, besoj që do të ketë hapa pozitiv që gjitha ata që kanë kryer krime ta marrin dënimin e merituar. Zoti Zema, edhe një pyetje të fundit, ju jeni familjarit Tahir Zemës i vrarë në vitin 2003, keni dërguar shumë letra si familjar drejtuar organeve të drejtësisë për të kërkuar drejtësi për këtë rast, a keni marrë përgjigje? Tash kjo është pak çështje e cila kërkon trajtim të veçantë. Ne jemi në komunikim të vazhdueshëm me organet e drejtësisë dhe nuk do të ndalemi derisa të zbardhet ky rast. Zotëri Zema, ju falenderoj shumë për kohën. Faleminderit shumë. Kushtrim kaq kishim nga lidhja me deputetin nga rahat e LDK-s Armen Zema, e kaloj linjën tek ju në studio. Mirika, faleminderit shumë për këtë intervistë me zotin Armen Zema, deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës, i cili nuk e shtjelloi vetëm çështjen e rezolutës sotme për Nait Thaçin, por edhe problematikën e 4 letrave të presidentit të Kosovës Hashim Thaçi në drejtim të prokurorisë
së vendit dhe kur jemi tek prokuroria dhe kjo çështje është krye prokurori i shtetit Aleksandr Lumezi, i cili sot i është shmangur mediave në paraqitjen e tij të parë publike, 2 ditë pasi i pranoi 4 letrat nga presidenti Thaçi. Në një aktivitet që pati me ministrin e drejtësisë Durata Hoxha, ai u largua pa u përballur me gazetarët. E një ditë më para i përmes një komunikate ka konfirmuar se i ka pranuar shkresat. Aty ka bërë me dije se për ndjekjen, hetimin dhe dërgimin para gjykatave dhe gjithë atyre që kanë kryer vepra penale vitin e kaluar është të themeluar Departamenti për krime lufte në kuadër të prokurorisë speciale. Ndërsa në fillim të këtij viti ka caktuar 2 prokurorë në këtë departament me fokus të posaçëm në hetimin, ndjekjen dhe gjykimin e krimeve të luftës, se si të tilla po trajton 167 rastet me 456 persona, ndërsa lëndë hetimi janë krimet e luftës të ndodhura në Mej, Dubrav, Qyshk, Lubeniq, Grashtic dhe Krush e Madhe. Për krahas gatishmërisë për të kryer punën e vet, prokurori i shtetit kërkoi nga institucionet përgatitjen e infrastrukturës ligjore si dhe përmirësimin e kushteve të punës e rritjen e buxhetit. Dhe kur flasim për kërkesën e presidentit Thaçi në adresë të organit të ndjekjes së prokurorisë Kosovës, është edhe rasti i atentatit ndaj presidentit të ndjer Ibrahim Rugova, që është përmendur në njërin nga letrat e shefit të shtetit të Hashim Thaçi, ku avokati Tom Gashi deklaroi se është hetuar vetë Ram Maraj për një aktivitet të tillë. Mirë, ky i fundit ka mohuar nëpërmjet rrjetit social Facebook se e ka hetuar policia. Në një tekst gjatë përveç tjerash thotë se asnjëherë nuk është marrë pyetje nga policia e unmikut si i dyshuar. Pra, kjo është mohuar nga Ram Maraj. Ai në një letër të publikuar në Facebook ka thënë se Gashi po e thotë një të pavërtet dhe sot madje ka paralajmëruar një padi ndaj ish avokatit të tij, në fakt Tom Gashi. Në vazhdim do ndjekim edhe aktivitetin për cilin raportuam më parë, ku Ministrja e Drejtësisë Durata Hoxha u paraqit bashkë me krerët e gjyqësorit dhe ku fol në fakt tek reparti i pasurive të konfiskuara, cila është pikpamja e Ministres së Drejtësisë për këtë çështje dhe cilat ishin deklaratat e protagonistëve tjerë. Ne ndjekim bashkë nëpërmjet kësaj kronike të Dibrani Strefit. Me atë që ka po sheh nuk është e kënaqur, kështu me gjendjen e aseteve që ruhen këtu në depon e Agjencisë për Administrimin e Pasurisë së sekuestruar ose konfiskuar, u njoftua nga afër të mërkurën Ministri i Drejtësisë Durata Hoxha. Ajo tha se buxheti i shtetit me mosshitjen e këtyre pasurive po dëmtohet, andaj ka një kërkesë. Të nxirren vendime, të cilat lejojnë shitjen në fazën e sekuestrimit, derisa vlera e pasurisë është sipas vlerës së tregut. E këtë kërkesë dëgjuan edhe kryeprokurori i shtetit Aleksandr Lumezi me vartësitë e tij, po ashtu të pranëshëmishën edhe krejt kryetarët e gjykatave themelore. Kritik për punën e sistemit të drejtësisë është edhe kryeshefi i agjencisë Rahim Rama. Ne nuk jemi agjencion që ta bëjmë të sallën të mobileve, as që ta bëjmë sallën të veturave, po jemi agjencion që krimet që burojnë nga veprat penale, pasuritë që burojnë nga veprat penale, ne t'i shesëm dhe t'i kthejmë buxhetin e Kosovës atu ku do dohet të ishin. Faj për këtë sipas tij është në sistemin prokurorial atë gjyqësor. Po, me keqardhje nuk duke u respektuar ligjin. Unë nuk e di cila, mirë po ne e bëjmë punën tonë, unë i tregova kam bë 200 kërkesa. Po paktën një kërkesë më kthy me thonë kryeshef nuk ki drejt në këtë çështje dhe unë noli më nuk bëj kërkesa. Por sistemin gjyqësor po e shfaqson Hamdi Ibrahimi. Çdo kërkesë e prokurorisë që adresohet te ne dhe argumentohet se duhet të shitet, të jeni të sigurt se ose është lejuar, sepse ne kemi raste kur është lejuar, ose do të lejohet. Mirë po kritikave nuk ju përgjigj kryeprokurori Aleksandr Lumezi. Ai ende pa përfunduar takimi u largua nga kjo depo. Ju rikujtoj se pas pak në studio në Infomagazinës do jemi me deputetin e Kuvendit të Kosovës, Nait Hasani, nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës, për të komentuar aktualitetin politik, jo vetëm rezolutet e sotme për Nait Thaçin, por edhe një ligj të ri që ka të bëjë me mediat online, me portalet që kërkon pak a shumë një rregullim, por edhe çështje tjera aktuale të politikës vendore. Në vazhdim flasim për zhvillime të reja, është kryetari i lëvizjes vetëvendosje Visari Meri, i cili sot ka dalë me një kërkesë të hapur
në adresë të kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama. Emaili ka kërkuar nëpërmjet një letre publike që kryeministri Rama të mos udhëtoj për në Beograd në vizitën që i ka paralajmëruar një ditë më parë dhe emaili siç ka listuar në kërkesën e tij, ka vendosur disa parametra për cilat Rama vetë nuk do duhej të shkonte në Beograd, jo vetëm për faktin që Serbia nuk e njeh Kosovën, jo për faktin që sipas emailit Serbia nuk ka kërkuar falje për krimet e kryera në Kosovë, por sipas emailit vetë Rama duhet kujdeset që të mos ta bëjë të ndije mirë vetë kryeministrin Aleksandar Vučić në Ballkan. Ndërkohë, drejtori i zyres serbe për Kosovë Marko Gjuri, që ka takuar sot shefin e zyres së OKB-s në Beograd, Simon Mirel Mikulecki, gjatë këtij takimi, Gjuri që ka informuar të dërguarën e kombeve të bashkuara në Serbi, siç e quajti sulmin e paligjshëm të Prishtinës ndaj kombinatit Trepça, si edhe hapat që Serbia do të ndërmarrë për ta informuar këtë organizatë rreth të kësaj çështje. Shefi i zyres serbe për Kosovën gjithashtu e ka informuar zyrtarin e OKB-s për qëndrimin e qeverisë së Serbisë lidhur me përpjekjet e siç thuhet në kumtesën e lëshuar nga zyra e gjyqit e njëanshme pra të Prishtinës për konfiskimin e Trepçës dhe paralajmëroi ofenzivë diplomatike të Beogradit përmes së cilës do të njoftohen çarqet politike ndërkombëtare për këtë dhunë ligjore. Është shefi i grupit parlamentar i listës serbe Slavko Simić, i cili ka paralajmëruar sot haptasisht se lista serbe, ky subjekt politik që është pjesë e koalicionit qeveritar nesër në orën 10 do i drejtohet gjykatës kushtetuese të Kosovës, fakt për të shqyrtuar kushtetueshmërisë e vendimit të kuvendit të Kosovës, cilën lista serbe më herët e ka kundërshtuar nëse është në rregull me kushtetutën që Trepça të shndrohet në një ndërmarrje publike ose jo, pra një gjë e tillë do vendoset nesër në orën 10 kur përfaqësuesit e kësaj liste do i drejtohen në institucionet më të lartë juridik të Republikës së Kosovës. Edhe kryetari i kuvendit të Kosovës Slobodan Petrović duket se nuk po i respekton vendimet e listës serbe për bojkotimin e kuvendit dhe të qeverisë. Ai është pjesë e delegacionit të kuvendit në vizitën që po zhvillon në Sloveni. Delegacioni shoqëruar nga ambasadori i Kosovës në Ljubljana është pritur dje në takime të ndara nga kryetari i kuvendit kombëtar Slovenisë Milan Berglez dhe kryetari i grupit të miqësisë me Kosovën në kuvendin kombëtar të Republikës së Slovenisë Franc Trček. Është kryeministri i Kosovës Isa Mustafa, i cili sot gjatë ditës ka bërë një vizitë tek kompania tretësisë dhe ka deklaruar që qeveria është e përkushtuar që të mbështesë çdo investim të fushës së teknologjisë dhe telekomunikacionit, e posaçërisht kompanisë si kjo që ofron shërbime edhe për ndërmarrje jashtë vendit. Në vizitën që e ka bërë pak momente më parë, shefi i ekzekutivit kosovar është pyetur edhe nga gazetarët lidhur me qëndrimin e tij karshi në listës serbe dhe është shfaqur optimist se një periudhë të afërm kohore gjithçka dhe pra marrëdhëniet ndërmjet partnerëve të koalicionit me listën serbe do shkojnë në anën pozitive. Në një zhvillim tjetër, pjesëtarët kontingjentit italian të KFOR-it së bashku me ministrin e shëndetësisë Imet Rahmanin dhe organizatën humanitare Care to Children zbuluan një plakë përkujtimore në qendrën e pediatrisë në qendrën klinike universitare të Kosovës. Dhe kjo plakë i dedikohet ish oficerit KFOR-it Nikolin Kiadreli, i cili vdiq në një mision në Irak. E kishte ndihmuar fëmijët kosovarë në sëmundje malinje. Në bashkëpunim me organizatën Care to Children janë dërguar mbi 300 fëmijë kosovarë për shërim jashtë vendit. Lajmet nga arena ndërkombëtare, shkojmë menjëherë në Siri dhe ndalemi në Alepo, atje ku ka patur zhvillime dhe luftime të ashpra. Në fakt, vetëm gjatë bombardimeve të fundit të avionëve rus janë regjistruar 8 viktima. Po i nxjerrin të vdekurit nga rënojat. Nga këto gërmadha që i shkaktuan bombat e avionëve rus u nxorën 8 kufoma. Dhjetra të tjerë mbetën të lënduar.
E shumë objekte u dëmtuan duke lënë pa shtëpi shumë familje, përfshirë edhe këta fëmijë. Rusia filloi sulmet ajrore të martë në qytetin verior, pasi që javën e kaluar së pari kishin reduktuar ato. Qeveria siriane ndërkaq ka bërë të ditur se rebelët e fshehur në Alepo mund të largohen me familjet e tyre nëse dorëzojnë armët. Me këto sulme, Rusia po mundohet ta ndihmojë presidentin Bashar al-Assad, i cili kërkon rimarrjen e plotë të Alepos, qytetit më të madh në Siri. Nga Siria shkojmë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aty ku po shpërsohet dita ditës gara presidenciale me akuza e kundër akuza nga kampi republikan dhe demokrat, por edhe me gafat për shpeshtuara në fakt nga kandidati i republikanëve Donald Trump. E ka intensifikuar fushatën për president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mirë po në këtë periudhë kandidati republikan Donald Trump i ka shtuar edhe gafet. Një të tillë e bëri të martën gjatë fjalimit në Panama City të Floridas, kur e huqi datën e zgjedhjeve. We're doing something that's incredible, it's a movement. But if we don't win, ne jemi duke bërë diçka që është e pabesueshme, kjo është një lëvizje, por nëse ne nuk fitojmë, megjithatë kjo mbetet vetëm një shenjë e vogël në histori. Siguroni që të regjistroni dhe të votoni me 28 nëntor. Në një tubim në mbështetje të kandidatës demokratike Hillary Clinton, presidenti aktual Barack Obama ka thënë se nuk ka kuptim vetëm t'i kundërshosh deklaratat e Trumpit. we've got a choice right now between Ne kemi një zgjidhje tani në mes të dikujt që është shumë e kualifikuar për të marrë postin e presidentit dhe dikujt që çdo ditë po vazhdon të vërtetojë se nuk ka kapacitet ta udhëheqë këtë shtet. unfit to represent this country. E ky fjalimi presidentit Obama në Greensboro në Kaliforninë e Veriut u ndërprej disa herë. Të parët që ndërprejnë Obamën ishte një qift në bluzat të cilëve shkruaj Bill Clinton është përdhënues. Turma reagoi shpejt në mbështetje të Hillaryt, derisa folësit nuk i bëri përshtypje. Ai fjalimin e tij e përmbylli me fjalinë e tij simbolike, për ata që vetëm flasin. What have I said before? Don't boo. Don't boo. Don't boo. Okay. Zonja dhe zotëri, ju rikujtoj se sonte, me fillim nga ora 20:55 në zonën B të Baton Haxhiu do të fletë presidenti Aleancës Kosova e Re, Begjet Pacolli, i cili do jetë përballë analistëve dhe opinionistëve, që do jenë në studio Dardan Gashit dhe Ilir Mirenës, dhe fokusi i këtij diskutimi do jetë kryekput çështja e Trepçës, ku ndër deklaratat kryesore të Pacollit do t'jetë edhe çështja e menaxhimit të gjigandit metalurgjik, ku Pacolli thekson qartë se po që se do të në fakt po që se do të menaxhojë më së miri Trepça, zhvillimi ekonomik i Kosovës dhe rritja ekonomike vjetore do ishte 12% gjithçka më orën 20:55. Ana tjetër, pas pak në studion e Info Magazinës, pas pak qastesh dhe pas pak minutash, do jem bashkë me deputetin e Partisë Demokratike të Kosovës, Nait Hasani, për diskutuar çështjet më aktuale politike në vend. Qëndroni më tutje me ne. Rikëthen drejt për drejt në studion e Info Magazinës, këtu në Klan Kosova, shumë zhvillime në skenën politike, shumë zhvillime që janë në kuvendin e Kosovës, që do kenë efekte të ndryshme edhe jashta këtij institucioni. Përmenda më herët zhvillimet më aktuale politike, rezoluta për Nait Thaqin, probleme tjera në raport Kosovë-Serbi, por një ligj që është një projekt ligj që është miratuar një ditë më parë, që ka kaluar pak a shumë në heshtje në fakt, që flet për mediat online dhe për mënyrën se si mediat do të mund në kalimin e kohës, në të ardhmen, të marrin ose të kopjojnë artikuj, gjë që e bëjnë në vazhdimsi ditë e mësot, po e quaj kështu, po si do të mund të bëjnë
në të ardhmen bashkë me Nait Hasani do të tentojmë të shtellojmë këto çështje për kohën e mbetur në pjesën e dytë të infomagazinit. Zoti Hasani, mirë se erdhe në studio. Mirë se u gjeta. Po nisim me rezolutën në fakt që e nxori Kuvendi i Kosovës. Është një çështje më aktuale dhe do dua në fakt të marrë edhe opinionin tuaj nëse kjo rezolutë e miratuar nga Kuvendi do ketë efekte konkrete në terren apo është vetëm sa për sy e faqe. Faleminderit edhe njëherë, përshëndetje për emisionin e juaj. Në Kuvendin e Kosovës është kërkuar një debat dhe të nxjerrin rekomandime nga ai debat për një rast caktuar të nën kolonelit Nait, që është i arrestuar dhe i burgosur në Serbi. Në atë debat që ne kishin nënshkruar diku rreth 45 deputet, që mbas drejtës së rregullores së Kuvendit thirret seancë e jashtëzakonshme, dhe në këtë seancë e jashtëzakonshme është debatuar nga dita e djeshme dhe sot për miratimin e disa amendamente, rekomandimeve, të cilët mund të japin një mundësi të rekomandimit përmes Bashkimit Evropian. Po, në gjatë bisedimeve ose debatit që është zhvilluar, ato është kërkuar të dilet edhe me një rezolut, që tani mund ta kemi një duplifikim të rezolutës, për shkak se ne kemi një rezolut për marrëdhëniet me Serbinë, edhe që aty parashihen lehtësirat të cilat do të ketë, po megjithatë edhe një rezolutë e tillë që është miratuar nuk është një gjë e dëmshme, po efektet pozitive do të jenë të vështira. Pra efektin terren do mund të ketë pak, për arsye se zoti Thaçi nuk do të lirohet nga një rezolutë e Kuvendit të Kosovës. Ne nuk kemi një mekanizëm që mund të ndalim veprimet ose mund të detyrojmë. Rezolutat të ne janë pjesë më shumë deklarative dhe pjesë e dëshirave e një vullneti qytetarëve i shprehur përmes deputetëve, po një veprim i tillë që mund të reagojë drejt për drejt ta zgjidh këtë çështje është pak e besueshme, po megjithatë një rekomandim që duhet i tregohet Brukselit ose atyre që mirren tash qeverisë me bisedimet me Serbinë, që mund të kenë edhe efekte negative, mund të kenë efekte që do ta tregojnë në rastin, ndoshta rast pas rasti, që me shku ose mos me shku, a është rruga e lirë për me shku nëpër Serbi për me dalë për në Evropë apo jo, cila është ajo rrugë, cilat janë ato pengesa, cilat ato dëme që mund të shkaktohen për shembull qytetarëve tanë. Mirë, këtu e përmendet rrugën për Serbi, por përmendet edhe ata të cilët më herët dhe të cilët ende në fakt gjenden në listën për personave të kërkuar dhe që janë shumë në Kosovë, që po besoj që njëri prej tyre jeni edhe ju. Zoti Hasani nuk e di nëse figuron një ende, po shumica krejt UÇK-ja në fakt gjenden një pjesë e madhe. Unë jam i 35, më duket 135 diku aty në listën, që janë 170 jemi në listë krejt, dhe jam aty në listë. A nuk është kjo çështje mbase që kjo rezolutë e sotme është dashur ta përfshin fakt, që ta fusë në dialog Brukselit, që të gjendet një zgjidhje në fakt për një të kaluar? Është kërku kjo. Që të fshin listat. Sot. Po është kërku kjo dhe sot është e njëjta gjë. Është kërku dhe sot. Po është çështja pse është kërku dhe çka mund të realizohet me ta është një tjetër çështje. Serbia ka vënë në listën e Interpolit ndërkombëtar gjitha emrat të cilët ajo konsideron kundër shtetit të Serbisë. Edhe tash në këtë rast ai konsideron sipas ligjeve që ka në 125 të ish ligjit të kodit penale 136 si vepër terroriste dhe terrorizmin në Kosovë, ai konsideron gjithë ata që kanë luftuar kundër Serbisë në Kosovë anëtarë ose pjesë e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Tash, sa janë të liruar nga ajo, ne jemi qenë të amnistuar dhe prapë jemi në listën e Serbisë për ndjekje. Po veprimet tona a do të shkojmë përmes Serbisë apo do të hyjmë në Serbi, unë hyj në Serbi dhe kam hyrë në Serbi përveç veprimeve zyrtare ku kemi qenë në Preshevë, në Bujanovce dhe në Medvegjë. Prandaj kemi shkuar përmes Vranjës dhe Leskovcit, po atë kemi qenë zyrtarisht. Serbia veprimet zyrtare. Keni marrë garanci që nuk ju prekin? Po, shtetin e ka përcjell. Domethënë ka përcjell komisionin e arsimit, kemi shkuar, kemi bërë vizitë drejtorive dhe shkollave në Preshevë dhe në Medvegjë dhe në Bujanovce. Po, a shkohet në mënyrë individuale është një çështje tash e rrezikshmërisë, e njerëzit po mendojnë që Serbia ka harru ose janë harru lëndët kur ato janë në Interpol dhe nuk janë fshi. Është kërkuar nga Edita që ajo ta prezantojë në Bashkimin Evropian në ato bisedimet që i ka, që këto lëndë të hiqen nga lista, sepse ka përfunduar ai proces. Ndërsa Serbia në kushtetutën e vet e ka Kosovën, derisa e ka në kushtetutën e vet Kosovën, ajo nuk mund të heqë lëndë.
Një çështje. Asnjë nuk po debaton se pse Serbia e ka në kushtetutë. Pa e Serbia Kosovën nga kushtetuta e saj, nuk ka mundësi lanë të hiqen. Këto du ta dinë qytetarët e Kosovës, du ta dinë ata që kanë luftuar kundër Serbisë dhe ushtarët e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Prandaj rruga për Serbi për gjithë ta është rrezikshme edhe me pasoja. Ju sugjeroni mos ndjekin atë? Ushtarët cilët janë pjesë e listës Interpolit që mund ta nxjerrin kushdo listën e Interpolit që unë e kam atë listë. Jo, është lehtë e gjetë me një klikim të paktën ata në Google. Nuk duhet të shkojnë sepse Serbia i konsideron terrorista. Mendoj se ka bë gabim, zoti Thaçi që ja ka mësyr nga Serbia? Tani është një tjetër çështje që duhet trajtohet me ligjin për zyrtarët e lartë. Ligj për policinë, ligj për ushtrinë, ligj për e tregon që zyrtarët e lartë nuk guxojnë të dalin pa leje dhe të shkojnë në një shtet ku është rrezikshmëria. Nëse zoti Thaçi ka qenë pjesë e ushtrisë shqiptare të Kosovës këtu ose siç deklarohet atje nuk ka qenë pjesë e ushtrisë shqiptare të Kosovës, ai tash shkon atje si nën kolonel pa një leje hyn nëpër Serbi, ai do thotë që ka bënë shkelje. Ai ka shkel kodin. Ministri tha se është njoftuar zyrtarisht e gjithë hierarkia, po e quaj kështu, e policisë për zonën e Mitrovicës për udhëtimin e zotit Thaçi në përgjigjen që e dha deputetëve të Kuvendit të Kosovës. Kam përshtypjen që ishin deputetë të vetëvendosur ata të cilët një ditë nuk është më rëndësi cili deputet e ka kërku. Është më rëndësi që ju ka kërku a ka pas leje për me shku jashtë. Ministri tha që ai ka pas leje për me shku jashtë, po nuk e ka pas leje për me shku për Serbi. Sa nuk e ka tregu destinacionin e rrugës të ka shkon. Ai ka thonë që unë do të shkoj për Gjermani, edhe për Gjermani shkohet edhe me aeroplan, shkohet edhe për rrugë toksore. Prandaj ai ka shku përmes Serbisë nëse ka shku, edhe ai ka met në Serbi. Po familja aty ka deklaruar se ai ka qenë 2-3 herë nëpër Serbi dhe kërkues të kanë nguc. Kjo është tani tjetra. Veprimet e shkeljes ligjit që e jep ose që kemi na, ligjin për forcat e sigurisë, ligjin për policinë, ata e ndalojnë daljen në për vendet të cilët është. Sidomos ai është kolonel, nën kolonel dhe ai duhet të ketë parasysh veprimet e tina. Sidomos veprimet e tina shtesë ku ka qenë pjesë e komandës në Mitrovicë, që ka mund të përballet vazhdimisht me luftën kundër krimit dhe të organizuar Mitrovicë, ai domosdoshmë e ka rrit tensionin dhe e ka rrit edhe kërkesën ose nevojën që ai të jetë pjesë e përballjes drejt për drejt me policinë. Çështja shumë që nxiti sot debat ndërmjet pozitës dhe opozitës ishte çështja në fakt nëse në këtë rezolut ose në këtë rekomandime të Kuvendit të Kosovës merret edhe një konstatim shumë i rëndësishëm për shumë kënd dhe shumë i rrezikshëm që të ndërpritet dialogu me Serbinë deri në lirimin e tij, për cilën anë ishet ju në këtë përplasje? Unë mendoj që nëse do të kërkoj, siç është kërkuar nga opozita dhe u kërku që të jetë pjesë ndërprerja marrëdhënie dialogut me Serbinë. Nëse tash ne e vendosim një paragraf tillë që do të ndërprejmë dialogun me Serbinë, edhe mas 2 javë ditë lirohet, ose një javë lirohet, ose nesër lirohet në ato që çfarë do të bëhet me atë pjesë. Do të a kemi efekte? Nuk kemi efekte. Paragrafi që është për reciprocitet veprimeve ndërmarra, ajo është barabartë e njëjtë. Po për mua është më rëndësi që kërkesa që ai të lirohet është çështje e rëndësishme, gjitha këto tjera janë relative në formën e bisedime. Ne do të krijojmë marrëdhënie me shtetet. Tash na jemi shtet, do të sillim si shtet, nuk do të sillim mbas dëshirave dhe mbas nevojave, interesave të qastit. Interesi i qastit ose i shoqëm është drejt për drejt ta lirojmë një njeri nga burgu, jo të pretendojmë të ndërprejmë një marrëdhënie të cilën neve duhet të hesim sepse kemi kërkesa qytetarët. Po ju thoni se interesi është që të vazhdojë dialogu me Serbinë. Qytetarët tanë po kërkojnë drejt integrimit evropian. Po. Për me shku drejt integrimit evropian, po duhet të dialog me shtetet dhe me miqë dhe me fshinj. Që kërkojnë edhe reciprocitet. Edhe reciprocitetin është. Një nga pikët është reciprociteti. Po, në letër. Po, qa që kena mundësi. Që të jenë kapacitetet tona. Për në po kërkojnë mi rrit kapacitetet, mi rrit fuqin tonë. Për me rrit fuqin tonë duhet përmes dialogut. Përmes miqve, përmes ndërkombëtarëve, përmes miqve amerikanë. Është rritur nga 2011 deri më sot zoti Hasani fuqia ose çështja e vendimare së palës kosovare. Gjithçka ka ndryshuar, nisën bisedime teknike, kaluan politike, u tha se nuk do të diskutohet për çështjet brendshme. U diskutua për gjitha. Për gjitha do të bisedohet. Për cilat gjitha? Për çështjet brendshme të Kosovës? Edhe për çështjet brendshme të Kosovës. Pse? Edhe për çështjet jashtme të Kosovës, edhe për pronat e Kosovës brenda, edhe për pronat e Kosovës jashtë, edhe për pronat intelektuale, edhe për arkeologjinë, edhe për arkivet
edhe për gjitha pjesë që ka pas një Jugosllavi me Serbinë do të bisedohet. Se? Kanë mu bisedu. Ne po bisedojmë për çështën e telefonit. Ne kemi bisedu për arkiven, ne kemi bisedu për artefaktet, ne kemi bisedu për gjitha se Serbia ka qenë shtet këtu. Ne kemi përzonë Serbinë, ne kemi luftu dhe kemi shtëru Kosovën. Serbia po kërkon edhe Trepçën, ta fut në dialog. Dhe ajo të bëhet? E tash, Trepçën, se i ki po raportet që janë për Trepçën, Trepça ka fillu për 1939 të punoj, ku ju ka dhënë anglezëve të punoj. Mas luftës, ata kanë bërë pronë shtetet Serbisë, të Jugoslavisë i pronë. Në 89 e kanë bërë pronë të Serbisë, Trepçën. Tani, Trepça, si shtetë Kosova, është pronë e Kosovës. Edhe tash na duhet me na gjojmë me Trepçën. Me gjithë resurset natyrore. Është vlerësuar pasuria e Trepçës diku rreth 100 miliard euro, a është thosht cila është ajo pasuri, është kjo, do të thënë rrethon. Prandaj Trepça është pjesë e Kosovës, bisedohet me asetat që ka mujt të jenë ose pronat Trepçës që ka, se Trepça ka pas gjigant, ka pas pronat veta në për Beograd, ka pas në për Serbi, ka pas në për Kroaci, Sloveni, në për gjitha republikat. Po, kjo është e qartë, zoti Hasani, është e qartë, pronat e Trepçës janë goxha shumë të mëdha, asetet e Trepçës janë goxha shumë të mëdha. Ekzistenca e Trepçës është me rëndësi shumë për Kosovën, duke e ditur çfarë mund sjellë në zhvillimin ekonomik. Por nga ajo nuk po heq dorë Beogradi. Heq dorë, ka dalë. Po, dhe e kanë ndërguar edhe në një arbitrazh ndërkombëtar. Kosova së fundmi ka marrë një 2 lajme të këqija nga arbitrazhi ndërkombëtar. Nesër në gjykatë kushtetuese përfaqësuesit e listës serbe do e dërgojnë çështjen e Trepçës sepse ata nuk janë konsultuar. Edhe arbitrazhi, edhe lista serbe në gjykatë kushtetuese i kanë dëshira. Vetëm dëshira? Ato janë dëshira. Trepça është në Kosovë, është pronë e jona, ne do ta menaxhojmë. Kush është na? Na, Kosova. Qeveria jonë. Qeveria Kosovës. Se shqetësimi i palës sërbë është në fakt se po hiqen ose po lihen me njanë sërbët dhe gjithçka po shkon në interesat shqiptarëve. Sërbët do ta kuptojnë se jetojnë në Kosovë, nuk jetojnë në Serbi. Këtë jo kemi thonë edhe listës sërbe, që janë aty mbrana, që ata kemi komunikim pjesë e komisionit. Punoni për veten e juaj, Beogradi nuk mërzitet, kam ju shfrytzu si limoni i shtrydhur dhe kam ju gjujt për nevojat veta, për interesat veta. Prandaj punoni për jetën e juaj që doni me jetu këtu. Ato që s'dojnë me jetu është një çështje tjetër, por megjithatë serbët që dojnë me jetu në Kosovë duhet punojnë këtu dhe duhet të integrohen këtu. Edhe ligjin për po ata nuk do të kenë sukses. Ata po bojkotojnë edhe kuvendin edhe qeverinë. Kanë dalë kundër edhe ligjit për investime strategjike një ditë më parë, ku kanë thënë se nuk janë pyetur fare. Ata çfarë po ndodh në këtë në marrëdhënien ndërmjet partnerëve të koalicionit nga këndvështrimi juaj, zoti Hasani. Ata janë hyrë si pjesë e paketës satisarit me përqindjen e tillë që e kanë. Ata janë hyrë si pjesë e paketës satisarit që duhet ta kenë një ministër, një zavendës kryeministër ose një ministër për komunitetet që kemi vetëm ne e kemi. Edhe ata tashni janë pjesë e qeverisë, janë 10 deputet me paket janë garantum 10 deputet, edhe kjo do të thotë që ata nuk kanë zgjedhje për mos zgjedhje, se nuk kanë mrin numrin, se një deputet shqiptar duhet për me mrin atje i ka 10.000 vota, një deputet serb është me 200 ose 300 vota, qa që kemi edhe komunitetet tjera. Prandaj, kjo do të tregon që sa është numri i tyre dhe sa është pesha e tyre ose vlera e tyre, por ne e kemi atë fuqinë intelektuale, fuqinë politike, që ata t'i integrojmë, t'i rujmë si komunitete, t'i mbrojmë si komunitete që kanë nevojë më mbrojt për drejtet e tyre, po jo ta kenë atë drejtën e bojkotimit, drejtën për me vendos për Trepçën, ose drejtën për me vendos për investimet strategjike që i duhen Kosovës. Nëse ne do t'i kishim leju këtë drejt, ata të vendosin për Trepçën, për investimet strategjike, atër çka ka pas nevojë të çlirohet Kosova për servisë. E ka pas ndorë gjitha. Prandaj, ata duhet të harrojnë një herë për gjithmonë Trepçën, investimet, gjithë ato, sepse jetojnë në Kosovë. Mire, po ju mungon juve, po ju quaj kështu personalisht, po ju bëj pyetje, po ju mungon një partner, siç ishte më herët, partia liberale sërbe, në fakt, e cila ishte më konstruktive në qëndrimin kërshi institucioneve të Kosovës, në raport me listën sërbe, cila është bllokuese për shumë çështje bazuar në veprimet e fundit dhe bazuar edhe nga veprimet fillestare, deri nga momenti i krijimit të koalicionit, tek kushtëzimi për asociacionin e komunave me shumicë serbe, tek çështja e Brezovicës e probleme tjera. Mendoj që ndryshimet në Serbi kanë ndikuar te krijimi i listës. Se të njëjtit deputet kanë qenë atëherën e kaluar. Jo bashkë njëjtit, jo, s'janë të njëjtit. Po, mund me thonë se pjesa kryesore kanë qenë. Edhe
njëti deputet e kanë përafru dhe kanë qenë në gjitha takimet ose në gjitha bisedimet që kanë marrë pjesën në Kosovë. Kanë qenë pjesë e takimeve cilët kanë shku, kanë përfaqësuar Kosovën jashtë. E ki Petrovicin, e ki Rashicin, e ki Petrovic dhe Rashic nuk kanë ndryshuar qëndrime. Janë bërë pjesë e listës, por s'ka ndryshuar qëndrime. Ata e ruajnë gjendjen e vetë. Ata dojnë të jetojnë në Kosovë, subjektivitetin si subjekt këtu. Prandaj pjesa tjetër që është infiltruar drejt për drejt dhe kërkon me Mariqin e Stanovicin, ato që kanë qenë, nuk është një gjë e jashtëzakonshme. Neve na duhet ta kem një partner vetin ata mas pari, partner që dojnë me tu për vete. Përndryshe Kosova mund të jetojë edhe pa ta. Dhe Hasani, po e lë çështjen e portaleve, në fund i kemi 10 minuta. Zoti Thaçi, presidenti i Kosovës, dërgoi 4 letra në adresë të kryeprokurorit. Kërkohet shumë raste, shumë çështje të zbardhën, rastet gjatë periudhës luftës, të pas luftës, ju duk ky veprim i presidentit të Kosovës? Ajo është çështje e presidentit. Ne kemi sistemin ligjor. Sistemi jonë ligjor kërkon drejtësi për gjithë qytetarët. Dhe barazi para ligjit të gjithë. Kërkesat e presidentit që tetohen gjitha rastet janë të mirë së ardhura. Të njëjtat kërkesa më herët ka bërë dhe presidentja për sundimin e ligjit. Të njëjtat kërkesa i ka bërë dhe Fatmir Sediku ku ka qenë president. Të njëjtat kërkesa i kanë bërë dhe të tjerët, domethënë për sundimin e ligjit. Po, nuk kanë specifikuar. Ata nuk kanë specifikuar. Domethënë tani është kërkuar që të specifikohen ndoshta edhe si raste, cilët janë raste të ndjeshme për shkak se familjarët i kemi të zhdukur, me familjarët të zhdukur njerëzit po kërkojnë. Familjarët e zhdukur vinë te na, kërkojnë nga ne. Ne i drejtohemi qeverisë, i drejtohemi kryetarit të kuvendit, kryesisë kuvendit, i drejtohemi me komisionin që kemi me të pagjetur. Dhe ata i raportet të tyne. Është ombuds personi, po ashtu që bie raporte. Janë gjithë këto që binë raporte dhe tregojnë ose kërkojnë që rastet zbulohen të pagjeturit. Kjo do të thotë, zoti Hasani, që t'jemi më konciz në konstatim. Kjo do të thotë që nuk ju pas ka bërë shumë përshtypje si një veprim politik, po e quaj kështu ti president? Unë po them që gjitha këto janë kërkesa të kohës që duhet të kërkojmë të pagjeturit. Duke kërkuar të pagjeturit, ne vazhdimisht me anë të sundimit ligjit ose me ligj kërkojmë edhe dënojnë edhe krimi. Prandaj është një rrethon cilët ai e ka pa të arsyeshme ta lëshojë se ta veprojë si me anë të letrave të kërkojë nga prokuroria një angazhim, sepse vazhdimisht po miratojmë ligje, ato ligje kërkojnë të zbatohen. Atentati ndaj presidentit ndjer, Ibrahim Rugova, për shembull, një që është veçuar nga zoti Thaçi. Që mos të edhe ky zhvillim ka qenë një element shumë i rëndësishëm asaj përplasje me çështje politike të ditës. Dhe çështje politike të ditës, kërkesat e së cilit edhe presidenti mund të bëjë kërkesat ditës. Politik ditore është kërkesa e Thaçit për të hetuar? Mund bëj kërkesat ndryshme. Unë po mendoj që presidenti ka bënë një kërkesë të hetohen rastet. Ta heqim atë mendjen e krimit organizuar, kriminalëve të luftës së tjera. Prandaj heqja e kësajna do t'i liroj. Na kemi është themeluar një gjykatë speciale e cila do të funksionalizohet një ditë. Prandaj dhe ajo do të jetë një proces i tillë, do të jemi të bombarduar nga mediat pikërisht për këtë çështje. Ka ndërlidhje gjykata speciale me këto thirrje të zoti Thaçi? Po, ajo domosdoshmë njëra tjetrën e lidhin, se nuk kem ka shkojmë pa atë proces tash. Është hyrja, ajo është miratuesi procesi kuvendit të Kosovës. Pa marrë parasysh votimi individuale, po ajo është një proces. Tash një proces i tillë do të hecet. A do të hecet me prokurorët tonë, me prokurorët ndërkombëtar, është çështje kohës, po megjithatë është një proces që do të ecet dhe Kosova do del nga kjo. Dhe gjithë ushtarët që kanë qenë pjesë e luftës, që ata akuzohen ose mund të akuzohen, ata do dalin të pasur. Prandaj është çështje edhe zoti Hasani, zoti Thaçi goxha rrugovist është bërë kohëve të fundit. Shumë kush e thot një gjë të tillë nuk e dini se pajtoheni ju. Akomodimin në zyrat e presidentit tani është më i lehtë i menaxhimit ose i veprimet. Dhe kështu që atë duket në veprimet e tilla si është ai tani është person unifikuesi i qytetarëve të Kosovës dhe prezantohet në formën e tillë dhe ai do të jetë kërkesë e qytetarëve të Kosovës. Prandaj ai duhet të thirrë qytetarët e Kosovës, do të thirrë partitë politike, do të thirrë gjithë ata të ofrojnë një mundësi, domethënë të bashkëpunimit të jetës së përbashkët për zhvillimin e vendit. Si të mbrojtës
mashkull, si të mbrojtjet grave, si të mbrojtjet fëmijëve, si të mbrojtjet të drejtave të pakicave, ose drejtat Ky hap pozitiv, është hap pozitiv i presidentit, është sjellja e tina e urtë. Pjesën e fundit, shumë me rëndësi, mediat online, në këtë rritje të madhe, një vendim është marrë dje, nuk është debatuar fare, mbase ka patur probleme shumë tjera zoti Hasani, por që zëse është me rëndësi. Jam shumë i sigurt që nga kjo bisedë që zhvilluam deri këtani nga 25 minutat, goxha shumë lajme kanë shkuar, jo vetëm në KlanKosova.tv, që është sajti zyrtar i Klan Kosovës, dhe që ju duhet ta klikoni çdo ditë natyrisht, por edhe në sajte tjera të cilët e kanë bërë shprehi për një periudhë kohore të bëjnë copy-paste lajmet e njëjta, djesh marrë një vendim në mënyrë më të qartë dhe më të shkurtë, çfarë vendimi u mor një ditë më parë nga ligji që ka një pasus në fakt të rëndësishëm. Ne kemi bërë një hulumtim parlamentar mbi ligjin për të drejtat e autorit dhe drejtat e paraafërta, kështu quhet ligji. Projekt ligji që ka ardhur tani është ligj që është miratuar në Kuvendin e Kosovës në lexim dytë. Debatet që kemi zhvilluar në Kuvend Kosovës edhe me asociacionet ndryshme dhe asociacionin e mediave elektronike, dhe ata i kanë prunë, domethënë vrejtjet e tyre, për çfarë ka për media. Kemi bërë hulumtimin mbas direktive Bashkimit Evropian, cilat janë ato kërkesa ose cilët duhet të shtim. Kemi edhe një hulumtim tjetër po ashtu që është drejt për drejt hulumtimi jonë për drejtat e paraafërta të autorit, hulumtimi jonë që kemi parlamentar, që ju vjen ndoshta në herë mundin ta shihni. Po, patjetër. Edhe e kemi projekt ligjin po ashtu. Dhe gjitha këto i kemi marrë për shkak se në projekt ligj që kemi të drejtën e autorit ose drejtë të paraafërta është pronësia, është mbi letrasinë, mbi shkencën, mbi artin, mbi kulturën. Çfarë do të thotë kjo për lajmin? Çfarë do të thotë për në paragrafet që ne i kemi nenët që kemi bë amandamentimin e tyre, është edhe neni 12 cilët ne kemi kërkuar ta plotësojmë ose ta ndryshojmë, pikërisht në raport me portalet ose për lajmet ose lajmet ditore, cilat janë afati kohor i tyre. Direktivat e Bashkimit Evropian nuk e kanë pjesë lajmin të mbrojtur. Lajmi është lajm dhe është me numër të shkronjave, është me 8 shkronja, me 10 shkronja, a është vetëm me titull. Po lajmi si lajm i tillë duhet mbrohet dhe si të mbrohet. Për shkak të ndikimeve të mëdha tash të luftës kundër terrorizmit, portalet të ndryshme, të cilët janë me ka 2-3 njerëz ku kompanitë ndryshme të shtypit kanë me qindra punëtorë aty, ata i bëjnë copy-paste dhe i botojnë dhe japin lajmin pa asnjë pagesë. Kështu që për ta krijuar një mundësi të mbrojtjes lajmit dhe të ketë lajm që do të shkojë me pagesë ose do të shkojë me logon e televizionit, për shembull do ta ketë logon e KlanKosova, edhe ai log do t'i jepet kompanisë ose portalit tjetër do ta merr se e ka një kontratë shkruar me organizatën për shembull. Ky pasus thot 12 orë pas publikimit të lajmit. Këtë amandament e kemi marrë pikërisht nga ligji austriak, që vetëm në Bashkimin Evropian vetëm Austria e ka. Edhe Austria ka kërkuar të mbrohet lajmi, pikërisht sepse ajo e ka llogaritur se lajmet janë pronësi intelektuale e njerëzve të cilët merren. Edhe tash ai e ka në nenin 43.3, që është në pjesë e anglishtës. Nëse ne kemi përkthy dhe kemi vënë lajmi ditës dhe informacionet e ndryshme që kanë karakter të raportimeve të rëndomta të medjeve mund të riprodhohen vetëm pasi të kenë kaluar së paku 12 orë nga ora e publikimit tyre. 12 orë. Pra copy-paste nuk lejohet më. Tash copy-paste, nëse bëhet copy-paste pa një kontratë me juve, pa një marrëveshje me juve, dy kompanive ose dy portaleve, po dy agjencioneve për format që janë biznisit e ju, nuk mundet se ai do të dënohet me ligj. Prandaj, 12 orë, mas 12 orë, lajmi është i lirë. Kjo do të krijojë mundësinë e uljeve portaleve, sepse nuk kanë mundësi të paguajnë lajmet, sepse në Kosovë llogaritet i kemi ose në gjithë hapësinën shqiptare 240 portale. 240 portale, ndërsa diku rreth 20-30 janë të licencuar ose të regjistruar si portale që punojnë, edhe gjitha këto portale tash nëse ta japin një lajm të mirë, për shembull portalet njëra tjetër të e marr, ty të bëjnë hero. Po nëse ta japin një lajm të keq, ty të qesin. Po, çfarë thot ligji, për shembull, nëse unë ndroj titullin, po mbes tek përmbajtja e njëjtë. E citoj mediumin dhe e publikoj ato. A është edhe ajo riprodhim? Jo. Nuk është riprodhim. Vetëm titulli nuk është riprodhim. Titullin ti mush me cekt, me thënë titulli ka ndodhur, po lajmin jo. Lajmi për shembull ngjarja që ka ndodhur për shembull në Kuvendin e Kosovës është miratur rezoluta me kaq pika, me 5 pika dhe pika parë, 2, 3 dhe 4 i përmbajnë gjitha këto, ajo është lajmi që ti e ke marr ose e ke kopju ose e ke bë falsifikim, ke bë shkelje të ligjit dhe kjo është pjesë e dënimit, ndërsa na kemi kërkuar që lajmi i plot
të mbrohet. Lajmi i plot. Lajmi i plot, do mëndë që është, tash me karaktere saktë kemi edhe me karaktere kemi pas, është aty, thot që diku 2 rreshta, 3 rreshta kanë kërku, kanë qenë gjithat televizionet kanë qenë pjesë e debatit, edhe kanë qenë edhe prej kohës ditore, kanë qenë edhe KTV-s, kanë qenë edhe Nistenishit, edhe kanë qenë portalet ndryshme kanë qenë aty. Dhe janë pajtuar. Një pjesë e tyre nuk janë pajtu, se nuk e kanë pas vetën, se kanë pas 2-3 Po ju mendojnë se është në të mirë të informimit. Ne kemi kërku që të paktën përmes kësajna ne e mbrojmë lajmin, duke mbrojtur lajmin i mbrojmë kompanitë cilët prodhojnë lajme, prodhojnë domethënë edhe gazetat, dhe kështu që japim mundësi të paguajnë tatimet cilët i shteti i riorganizojnë, e mbron dhe krijon mundësinë e mbrojtjes së tyre. Prandaj duke mbrojtur lajmin, ne e mbrojmë kompanitë, e mbrojmë qytetarët tanë. Zoti Hasani, faleminderit shumë që ishe pjesë e Info Magazinës sot. Faleminderit shumë, ju lutem. Dhe faleminderit ju miq që qëndruat me neve deri në këtë moment, vazhdoni të jeni edhe më të kutje në programin e Klan Kosovës. Mirëmbëngjes.